Jemi kthyer sërish, po ndjekni edicionin e radhës, do të shkojmë në këto momente drejtpërdrejt me anëtarin e Partisë Demokratike në Komisionin e Ankimimeve dhe Sanksioneve, Ledio Braho, në një deklaratë për mediat e ndjekim. Pra, qoftë se ka një meritë ky proces, është pikërisht transparenca. Edhe qëllimi që po bëhet ky rinumërim dhe që u kërkua nga unë dhe nga kolegu im zoti Çefa, kishte të bënte pikërisht me transparencën. Dhe nuk besoj se ka ndonjë, ju keni ndenjur gjithë ditën këtu dhe e keni parë që transparenca ka qenë nivele maksimale. Përveç transparencës që bëhet këtu, çdo tavolinë është transmetohet online në YouTube dhe kushdo mund t'i ndjekë dhe aty të gjitha votat fletë për fletë, por dhe procesverbalet. Ne i kemi orientuar dhe gjithë numëruesit që do ta themi tashmë janë staf i administratës KQZ-së dhe jo numërues partive politike, që po ashtu po bëjnë transparencën maksimale, madje kemi dhe raste që komunikojnë me vëzhguesit pikërisht për t'i sqaruar pretendimet. Kur ka pasur vota që kanë qenë diskutueshme, gjithmonë janë zgjidhur me vendimmarrje të KAS-it, për rastin kur kanë qenë të vlefshme, të pavlefshme apo vota që kanë qenë të diskutueshme për kandidatët. Kështu që nuk ka asnjë lloj merite diskutimi për transparencën në këtë proces. Ndërkohë, çfarë ka treguar deri tani hapja e kutive? A gjenden provat që ju kërkoni? Dëgjo, sa i përket Tiranës, ideja nuk ishte për prova, fakti që u bë rinumurim dhe rivlerësim, kishte të bënte me transparencën, kishte të bënte me pretendimet të disa kryesisht kandidatëve që ishin të tjetërsuar votat brenda llojit, por megjithatë procesi është vetëm fillimet e veta, janë numëruar më pak se 10% kutive, ka pasur ndryshime, të dy partitë e mëdha si PD dhe PS-ja kanë humbur vota nga ky proces, ndërkohë që ke kandidatët ka pasur lëvizje, disa kandidatë ka rezultuar që kanë vota të pamerituara, ndërkohë që disa të tjerë kanë marrë më pak vota. Pra procesi është në fillim, nuk mund të bëjmë një bilanc tani që të themi se në çfarë mase mund të ketë ndodhur në një tjetërsim votash. Mbase ju keni parë që mund të bëjmë gabime njerëzore apo mund të ketë patur raste kur kanë qenë tendencioze lëvizja e votave? Deri tani, të paktën për ato fletë që kanë ardhur dhe që janë konsultuar me trupën e KAS-it, kanë qenë çështje të diskutueshme, madje edhe ne në disa vendimmarrje jemi ndarë me shumicë, kështu që ato nuk mund t'i quash as gabime, por janë çështje subjektivitetit të grupeve të numërimit. Pastaj nëse në vijim do shohim tjetërsime votash që janë masive nga i njëjti grup numërimi, pastaj nuk mund të themi dot më që janë gabime njerëzore, por që janë të qëllimshme. Deri tani nuk kemi pasur asnjë rast të tillë. A mendoni që këto parregullsi apo gabime njerëzore, siç e quani ju, mund të çojnë në pavlefshmëri të qarkut të Tiranës? Atëherë kjo do parë, unë nuk mund të shprehem, nuk mund të jap mendim lidhje me këtë çështje tani, por të paktën ke qarku i Durrësit, që te qarku i Dibrës që unë dhe kolegu Çefa dolëm pakicë, një nga arsyet që ne mendojmë se aty kishte vend për pavlefshmëri, ishte ndryshimi i votave nga numri i fletëve të votimit, nga numërimi për subjektet tek hapja që u bën KQZ, që fletët dukeshin që nuk ishin të njëjta, pra kishte ndryshime regjistrimi me video me fletët që ishin kuti, çka tregon se në një moment caktuar nga një grup numërimi është ndërhyrë në fletët e votimit. Kështu që për mua ky është shkak për pavlefshmëri kur është masivisht i përdorur në një numër të caktuar. Por te Tirana deri tani nuk mund të them sepse nuk kemi një informacion të tillë. Zoti Braho, kemi parë një ritëm të ngadaltë nga ana e grupeve të numërimit. A do kemi përshpejtim të këtij procesi, ndoshta edhe me orar më të zgjatur në mënyrë që të mbyllet sa më shpejt se parashikohet? Dje është e vërtetë, edhe ne ishim pak kënaqur nga ritmi i djeshëm, sepse gjatë gjithë ditës u numëruan rreth 87 qendra votimi. Sot janë marrë masat që të ndahet me dy turne procesi, pra të jetë proces i gjatë dhe të jetë me dy turne në mënyrë që numëruesit të ndrohen, pra mos jetë të njëjtët numërues gjatë gjithë ditës. Shpresojmë që të ecim me një ritëm më të shpejtë sot në vijim, por duhet kemi parasysh që qarku i Tiranës, duke qenë se ka dhe një fletë votimi me rreth 500 kandidat, kërkon më shumë kohë fizike në vlerësimin e çdo flete. Shto këtu dhe presionin nga vëzhguesit që merren edhe me pika, me shenja, me bojë printimi, e bën procesin ngadalë dhe pastaj edhe ndarja e fletëve, fletë të mëdha, pra është një proces që merr kohë për shkak të llojit të votimit që ne aplikojmë në sistemit. Megjithatë shpresojmë sa më shpejt, qëllimi është që sa më shpejt të dalë rezultati. Ndërkohë sa i takon kutive të Elbasanit, mendoni se ka pasur tren bullgar ashtu sikurse pretendon Partia Demokratike nga hapja dhe vlerësimi i atyre fletëve të votimit, verifikimi? Dëgjo, ne nuk jemi akoma në fazën që të kemi vlerësuar provat, pra atë ditë u morën provat, u kqyrën provat, Partia Demokratike dhe Partia Socialiste i kanë marrë në dispozicion të gjitha procesverbalet që dolën nga ato kuti të qendrave të votimit, në varësi të argumenteve që ato do të sjellin. Unë me sa kuptova kishte disa mospërputhje në shumë nga qendrat e votimit, pra mospërputhje me fletët e gjendura në kuti me ato të përdorura, apo me fletë votimi që ishin pa vula. Dhe patjetër që kjo është diçka që duhet trajtuar dhe duhet trajtuar me kujdes, lidhur kjo dhe me ato video që qarkulluan nga qendrat e votimit, sepse duhet kemi parasysh që të gjitha këto garanci sistemi prandaj i ka në mënyrë që ne të arrijmë dhe të kuptojmë se çfarë ka ndodhur ditën e zgjedhjeve. Kështu që në vijim, pasi të dëgjojmë dhe pretendimet e palëve, do kuptojmë nëse ka vend për pavlefshmëri apo jo. Faleminderit. Faleminderit.